sinqert, edhe për hir të së vërtetës, vjet kam qenë konkurrent i festivalit e kam shijuar jashtëzakonisht shumë. Si vjet e kam parë, jam munduar ta shoh sa më objektivisht si publik. Dhe ajo që vërë që në të vërtetë është ndër vite, ky problem është mos profesionalizmi që ne si artista përfshirë edhe vetën nëse duhet ta përfshi. Bëjmë kur çojmë këngët në festival, këngët pjesëmarrëse. Ka një mungesë profesionalizmi. Ka një mungesë që ta prekim. Mendimi im personal këy edhe nuk dua të futem më thellë. Po vetëm ti jemi drejt për drejt që mos. Jam shumë i drejt për drejt me. Nuk e justifikon. Absolutisht. Okej. Shumë këngë që kam dëgjuar unë natën e parë kam ndjekur nga fillimi deri në fund. Dhe dy natët e tjera nuk pata durimin ta ndjek dhe si un kam vënë re shumë miq të mi, duke marrë parasysh që edhe publiku nuk ka një interes shumë të madh ndaj festivalit. Dhe arsyeja është edhe janë edhe këngët që dërgohen aty. Nuk pëlqyen këngët, nuk pëlqen çfarë? Shumë këngë ishin të dobta. Duke, domethënë, versioni audio që ka dalë fillimisht ishte shumë e qartë që ishte version demo, pra i papërfunduar. Unë që merrem kam edhe një studio timen dhe punoj është shumë e qartë e dallueshme që aty nuk është. Do ta në çkënd vështrim, muzika, tekstet, stonatura, për shembull, më përpara mentori tha ishte festivali stonaturës, mendimi i tij. Po flas që nga versioni audio që del, pra versioni i parë që nuk është shkënduar live. Që në atë moment këngët janë të dobta muzikalisht, si kompozime nuk mund të flas shumë qartë, unë personalisht nuk i shijoj, shumicën e tyre dërmuese dhe nuk i mbaj mend. Jemi sinqertë dhe besoj që asnjëri nga ne këtu nuk i mban mend. Cila ishte kënga që ty të ngacmoi më shumë, që të pëlqeu? Ka disa këngë, unë nuk mendoj që ka qenë festivali i stonaturave, mendoj që patjetër ka probleme edhe teknike që janë normale. Edhe salla aty nuk është një sallë për të kënduar live, është thënë sërthën kjo. Por mendoj që Kastrozizo unë personalisht e kam shijuar. Xanex. Ishte po kjo vajza Xanex, ishte si shumë playback. Seksi në atë performancë. Më është dukur si playback, nuk bëja dot dallimin dhe për mendimin tim ajo është këngëtarja që ka kënduar më mirë nga të gjithë. Ishte jashtëzakonshme po. Mendon që ka kënduar. Ishte shumë cool në komplet performancën e vet. Nuk jam i sigurt. Nuk këndosh mirë janë të gjëra të ndryshme. Unë përmenda performancën, por nuk mund të flas për profesionale, për se një këngë stil. Nuk mund t'i hyr shumë tekstit, sepse nuk ishte ndonjë tekst, domethënë, po nuk është e thënë që të jetë, pra nuk është e thënë që çdo tekst të jetë poezi.